8 ekipet pjesëmarrëse duke filluar nga Shqipëria, Price, Kosova, Malizi, Belgjika, Italia, Greqia, Bulgaria dhe Maqedonia e Veriut zbritën në ring mbrëmjen e së premtes në takimet e ditës së parë të turneut ndërkombëtar të boksit Memorial Vllaznia 2019. Një aktivitet ky planifikuar në kalendarin e Federatës Europiane të boksit dhe organizuar nga Federata Shqiptare në bashkëpunim me Sport Club Vllaznin. Në 6 ndeshjet e zhvilluara natën e parë, Shqipëria, Italia dhe Belgjika ishin tre ekipet më të mira, të cilat arritën të realizonin nga dy fitore. Në kampin Kuqezira në sy fitoret e Muhamet Qamilit dhe Joy Eliazit, të cilët duke konkuruar në peshat 56 dhe 69 kg, arritën të fitonin me rezultatin e ngushtë 2-1, përkatësisht ndaj rivalëve të tyre, Halit Erilmaz, të Italisë dhe Patriot Berhanin e Kosovës. Ndërko bokseri tret kuqezi Shkodrani Albert Kapaj, i peshës 91 kg pas rivalitetit në ring me bokserin belg Victor Skelstraet, u mund me rezultatin 1-2. Neshet janë shumë fort me belgun, neshet ka vjarla me këte italian me këtë qifën që vitën të ashtë. Neshet e diles janë neshet aman medalisi italian që profesion Shqipni që vitën me italianin sonde, është finale me zënërë, në gjithë shodhe këj medalisë e Europian këj italiani ka me kajoshën për kushtet ekonomikë që këne në është përmjën që në ka nërë. Bolë që në ka arë Italia, kom dharja e parë Italisë, pa tjetë ka rivalitet, për Budgard janë të porë, pa Kosova dhe gjithë kanë bëksia individ mirë. Kajoshën ka nesër me Bulgar, po fitej gjilë me Italinë, ose ajo se zënjeli që të janë pretendinda për të fitur të turneu. Për ditën e dytë të turneut ndërkombëtar të boksit, Memorial Vllaznia 2019 nga kombëtarja e Shqipërisë, do të ndeshën në ring boksierët Krenar Zeneli, Muhamet Qamili, Arjon Kajoshi dhe Bekim Vjerdha.